Të dashur miq, personazhin e ditës për sot e kam Jeta Statov. Si pranë meje është, kjo është projekt menaxhere për qendrës inovative për përmirësim të mirëqenies sociale. Jeta, mirëseerdhët. Përshëndetje, mirëse gjeta. Fillimisht shumërime për këtë projekt kaq shumë madhështor që keni bërë dhe punën tuaj të palatshme. Faleminderit shpesh. Na tregoni rreth projektit tuaj të fundit, donacionit që është bërë. Projekti fundit të më thënë është një donacion i cili është dhuru klinikës infektive brenda QKUK-s, pra qendrës klinike universitare të Kosovës. Ky ka qenë një bashkëpunim që kemi bërë me një spital austriak, pra në Vjenë, i cili quhet Herzi Jesu Krankenhaus. Projekti dhe donacioni u mundsua përmes një bashkëqytetare tonë, që në shfrytëzoi rastin të falenderoj shumë, Arjeta Selmanaj, e cila ka qenë shumë e vendosur për arritjen e këtij donacioni mjaft të suksesshëm. Ka qenë ideja e Arjetës? Arjeta fillimisht e ka iniciuar, ndërsa gjithë pjesën e implementimit të projektit e kemi bërë unë dhe Migjeni, një bashkëpunëtor i ngushtë brenda organizatës. Edhe njëherë që shikuesit ta kenë me dije se organizata është i CSI apo jo? I CSI, pra Innovative Center for Social Improvement, pra një anglisht faktikisht. Çfarë ka përmbajtur donacioni? Donacioni pra ka qenë kryesisht i fokusuar në inventari cili do të përmirësonte domethënë mirëqenien faktikisht të pacientëve tonë që ndodhen në qendrat apo në spitalet tona. Kryesisht ka është përmbajtur me shtretër të cilët kanë qenë të teknologjisë së fundit, gjithashtu dhe inventar të ndryshëm të cilës ato pak ka shumë me lehtësu domethënë fundëm brenda spitalit. Keni bashkëpunuar me Austrinë. Po, sa ka qenë vështirë kjo? Faktikisht ata ishin mjaft mirëpritës dhe mjaft vullnetit mirë për në ndihmu në një këtë kauzë dhe cila ishte e mirë, e gjithë pra ishte një donacion, sepse ata e ka një kohë caktuar në bitë cilën e shfrytëzojnë aparaturën ose shtratat, dhe pas asaj periudhe faktikisht ose i japin për donacion ose faktikisht i hudhin e cila përmban një kostat vetën. Mirë, po ne kemi shprej vullnetin që këto pajisit cilën Kosovë, sepse ishin mjaft shfrytëzushme. A ishin në gjendje të rregullt? Ishin komplet në gjendje të rregullt, sepse u dësh të bëhet një testim para prak, në formë që të sillen brenda Kosovës, sepse për të marrë realien e importit duhet që të bëhet edhe një deklaratë e cilësisë, e cila faktikisht konfirmon që këto produkte dhe pajisje janë të cilësisë lartë dhe janë të shfrytëzueshme pasi që të sillen në Kosovë. A ka qenë vështirë deri sjelljen e pajisjeve në Kosovë? Si e pritën pastaj spitali këto? I kishte me të vërtetë sfidat e veta, sepse ishte një udhtim mjaft i gjatë, kishte të lashtat e veta. Mirë po, vullneti i mirë asnjëherë nuk e zbehi, të më thonë atë dëshirën që t'i sjellim Kosovë dhe të kontribuojmë me atë forcën tonë aktuale që kemi. Patëm një mbështetje mjaft mirë qoftë prej institucioneve, qoftë prej vullnetarëve të ndryshëm të cilët nuk kanë hezituar asnjë qasje me kontribu, qoftë prej personelit i cili ndodhet brenda QKUK-s. Dhe kështu që arritëm që t'i sjellim, pat një mirëpritje mjaft të mirë të pajisjeve, pat një ekip të organizuar brenda klinikës infektive, cilë domethënë e morëm përsi për gjithë riorganizimin dhe faktikisht përgatitje një itinerarit që të vendoset në shfrytëzim, po ashtu kishëm të pranisëm dhe përfaqësues nga institucionet të cilët ishen dhe atje për mbështetje morale dhe për të na faktikisht falenderuar për këtë donacion që dhuruam. Spitali ka qenë privat apo shtetëror ai i cili dhuroi shtretërit? Spitali ka qenë privat, një spital mjaft me renome dhe me famë në brenda Austrisë. Kryesisht pra ka disa lokacione të ndryshme të cilat i mbulon vetëm brenda Vjenës, pra ka 7 spitale të ngjashme të cilat ndodhen. Sa dhoma mbulon me gjithë këtë me shtretërit e cilat i sjellët nga Austria? Faktikisht ata munduan që të bëjnë një shtrerje të shtretërve në formë të barabartë, që të mos kishte vetëm një klinikë e cila veçohej, kështu që vendosen që të vendosen gati në çdo repart ka 2 shtretër, në mënyrë që të ishte sa më përshtatshme dhe në bazë kategoripe, pra ato smundje të cilat ishin të një katë shkolle më të rëndë, aty pra u vendosën shtretërit. Kush e bëri shpërndarjen në shtretërve? Ishte domethënë personeli brenda klinikës universitare, i cili mori përsipër domethënë vendosjen dhe alokimin e këtyre shtretërve. Po pacientët si e pritën pastaj këtë? Pastaj pas disa ditë ne ishëm që të shohim pak edhe se si po duken, faktikisht se si janë mirëpritur nga pacientët. Vrejtëm një komoditet e ta, një rehati cilën e kishëm ofruar, që kishte me të vërtet një pasurim shpirtruar për neve dhe një ndjenjë shumë e veçantë. Dhe më duk që e kam prit mjaft mirë, kështu që kjo vetëm nga da vullnet për të punuar dhe më tutje. Kemi hulumtuar dhe kemi parë që për të pastruar është edhe më lehtë se sa më herët. E vërtet, kjo ishte edhe një prej veçorit pëse u vendosën klinikën infektive, për arsye që dyshekët ka një veçori interesante që dhe mjafton vetëm një lekës me u pastru dhe janë vetë dizinfektus, kështu që për atë arsye tuk e njoftë edhe natyrën e smundjeve brenda klinikës infektive u vendosën atyrë.
Cilat janë planet e radhës tani më jeta? Pasi që kjo është një donacion i suksesshëm, pra përgjithsi një projekt i suksesshëm, vendosëm që të vazhdojmë bashkëpunimin, kemi pas edhe një përkrahje apo një përgjigje pozitive edhe prej spitalit, që t'jën tregu të vullnetit mirë me vazhdu me këtë lojt bashkëpunimit, pasi që ka një shtridje gjërë të spitalive të ngjajshme, ne mendojmë dhe me thonë të zgjërojmë bashkëpunimin edhe me spitalit tjera, mirë po kjo në alë vetëm për të dëshiruar që të vazhdojmë një bashkëpunim të ngjajshëm edhe me shtetet tjera, besoj që kemi një potencial mjaftë të madhë në diaspor, se edhe njerëz vullnetit mirë që dëshirojnë të kontribuin dhe të nëndimojnë këtë proces. Keni bërë plane se ku dhe të filoni tani më? Besoj që fillimisht do të vazhdojmë këtë punë me këtë spital, mirë po kjo do me thonë nuk limitohet vetëm me kaq, pasaj me bendojmë do me thonë të agjerojmë edhe në një loj trajnimeve, edhe pajiseve tjera mjëksore, qërë do qofë që mund të lesoj punën e pjesëtarve shëndetësor do. Kemi shumë nevoj që të kemi njerës të vullnetit të mirë, që të vazhdojnë dhe të punojnë, jeta një mesaj për fond, për gjitha ta cilët janë duke në ndjekur tani. Si që theksova para prakish, pa diaspora është një potenciali madhë që kemi dhe duhet shfrytzuar. Gjithashtu është e rëndësishme të përqojmë edhe një mesaj që këto iniciativa të gjitha edhe pse një masje mjatë vogël, kam fuqin me pas një impact dhe me thanë të populata jonë, edhe shpresoj dhe me thanë që të kemë sa më shumë iniciativa të tjila, të kemë edhe vullnetin e vullnetarve të tjirë cilët të shrojnë bashkan gjitin kësaj kauzet tonë. Përkrajen edhe nga institucionet të kemi të vazhdushme, sepse vjen të theksohet se Ministria e Shëndetësisë ishte vullnetit ambuloj gjithë kostën e transportit, sepse spitali ishte dhe me thani gatshëm të dhuron të donacionin, mirë për gjitha kostët tjere që përpëshieshin me të me thani ishin përsi për neve, dhe gjithëm pra mbështetjen e Ministrisë, cila ishte shumë e gatshme për të nëmbështetur në këtë aspekt. Kështu që shpresoj dhe uroj që të zgjerohemi me këtë projekt dhe të jetë një histori suksesi për gjithë ne. Sukseset të më të tjeshme dhe pun të falëtshme. Faleminderit. Të dashur miq, me ne ishte Jeta Statofti, tani do të shkojmë me diçka tjetër dhe rikthehemi përsëri në studio.